Gracias.
Dar çmime, ftojmë në skem për të përshëndetur festivalin Shkollën e Santa Sini me një këngë lavë përshëndetëse. Thank you.
Se me gjoko, li me emër, pesoni ju, risëllatë, lapsin baje, o mbiletë, Hasanin din cirelatë. Sa e arsimit, vjen mai linda së mër hapur, je përvendi min një herë, vullo se vetëm një herë. Drejtore sa e arsimit, vjen mai linda së mër hapur, me relani me një letë, do t'i pur me emër, neri e ka t'i qyteti, ma e lapsin si t'i metë, hajde merja me të një herë. Ise do t'i pur me emër, neri e ka t'i qyteti, ma e lapsin o biletë, Ftojmë shkollën Sulejman dhe Elbina me një këngë për shëndetse. Kamalet me trëndelin, kula zoti bukurin, gjane mojë gjanane, gjane dhe moje mira fare.
e shkollën janë një minga vlorë me valen e tropojës. Shkolla Pidoseko Konispol prezantohet me vallen Vajza nga Konispoli. Me pasaka kjo.
Mari, vă săi bărtați din Glora, pot și păi. Gide Mila. Nu vă bărtați, nu vă. Vanița Niji. Stojmë një urin ton për vlerësime, si dhe të gjithë interpretusit e edicionit të 4 të Gura Folk 5. Se ky amfiteatr është magjik për drama edhe për teatro të mëdhenj, unë them që vërtetoj që ky mbetet magjik edhe për folklorin shqiptar.
besoj se nuk ka mëndje më të mirë për të bërë bashkë trashgimin kulturore materiale, si që është edhe parku i Butrintit, me trashgimin tonë shpirtërore, si që janë këngët dhe valet tradicionale, kjo dukuri e cila nena ka bërë për herë të parë dhe për të vetme një që kemi si kryevepër, është pikrisht kjo trashgimi. Pasi ju e dini të gjithë që në vitin 2005 kënga dhe vallja shqiptare, sidomos polifonia e jugut, është pallur kryevepër e trashgimisë gojore të njerëzimit. Gjithë kemi patur një merak se si do të bëj halli i kësaj trashgimie. Basi këtë trashgimie ka mbartur burra të mëdhenj e gra të mençura shqiptare, që kanë demonstruar në festivale, së domos në kalani të Rokasës, por unë po temi, edhe jemi besoj të gjithë një mendim, që edhe ky takim tregon që kënga dhe vallja jonë ka të ardhme, sepse ajo trashgohet pikrisht nga ky brez që ne i kemi këtu para nesh. Duhet të falenderoj së pari të gjithë pjesëmarrësit, këto vajza e djemë të mrekullueshëm, të cilët ndryshe nga të shtonet mendojnë që janë vetëm për trendet të tjera për rock e për muzika bashkohore, evropiane, botërore, tregon që sidomos kur duan stafet mësimore, kur duan mësuesit, kur duan drejtuesit e shkollave, për të marrë edhe me trashgimin, ata i përgjigjen në mënyrë të shkëlqyer. Ju e patë të gjithë që ata na kanë sjellë sot një buqet jashtëzakonshme me këngët dhe vallet tradicionale të jugut. Njerëz të durit, më duhet të falenderoj drejtorinë rajonale trashëgimisë kulturore të Vlorës, Sektorin e Salamit. Më duhet të falenderoj të gjitha drejtorinë e arsimit për këtë impenjim, për këtë projekt i cili tregon se qarku i Vlorës veshtë të tjera është edhe i vëmëndshëm për të ruajtur dhe për të transmetuar vlerat më të cilësishme të kombit shqiptar. Tu janë të gjithë për çmimet para, më besoni. Ne jemi njerëz që jemi marrë goxha me trashëgimin, me këngën dhe vallën. Unë po them që të arrijnë sot të interpretojnë kaq bukur me kostume kombëtare këto vajza dhe këta djemë është një mrekulli. Por juria ka disa detyrime, disa gjëra për t'i bërë dhe unë po i bëj këto me emër edhe të mbilë gëtë. Atëre po filloj, duke falëndëruar gjithashtu edhe median, që e sa shikoj është e pranishme, po edhe e përcjell sepse ka shumë rëndësi kjo. Ky është një mision, ky nuk është një festival, në fakt ky është një mision që këta nxënës bëjnë jo për vete, po për brezat që vijnë. Atëre po vazhdoj. Interpretusja me e mirë, Letica Berxhaj Saran. Në prezentusja shkëpjur. Fatari me i mirë, Mateo Isufa i Vlorë. Thank you.
simfonike, Miranda Prishti Gjoj. Natalia Memi, Katerina Amici Nigonia. Și Livadia. Altaria Memir, Flutura Maze, Comisport. Klajdi Papara Konisport. Interpretusem Interpretusem si vujmi Birbil Birbili Delvin. Delvina Delvin. Shmimi i dytë. Shkollës Lefter Talo Livadia. Çmimit të parë dhe të kupës të festivalit, ftojmë në skenë drejtorin e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore në Vlorë, Zoti Orges Feini. Besoj u kuptua për që shumë një fa. Në të si, me lejoni të konë që i lefëtime të uaja fort, me besoj të kamë dhe të kërëcime e një visë. Ti kishte zgjidhje vërtetë dhe profesionistët pasi ishin interpretitur me vërtet të mira dhe të tinë bravo të gjithë për njëri tjetër. Bravo, ju lum. Mungon dy çmime. Mungon çmimi i kompromisëve më të mirë, që besoj është shkolla Asind Asini Saran. Mungon çmimi publiku që është shkolla Examin. Examin të kalojnë të shumë në par. Examin
çmimi fitues i këtij edicioni të katërt Gura Fest Folk është Shkolla Bido Sejtë.